Partia Demokratike disponon të dhënat të mjaftueshme për ta çuar sadistin Leshaj para drejtësisë për shkelje flagrante të ligjit të policisë së shtetit. Prokuroria duhet të nisë menjëherë hetimet për të provuar se urdhri për dhunë shtazarake kundër qytetarëve është dhënë nga Sandër Leshaj me porosi të Edi Ramës. Sandër Leshaj, drejtori përgjithshëm i policisë Ardi Veliu, drejtori i policisë së Tiranës Rebani Jaupaj dhe kriminali tjetër me uniform Arben Baro duhet të shkarkohen nga detyra dhe të hetohen menjëherë. Ka prova filmike se si Sandër Leshaj, i cili në shkelje të ligjit komandon operacionet e policisë kundër opozitës, është ai duke u larguar si hajdut nga dera dytësore drejtorisë përgjithshme të policisë së shtetit, pasi njoftohet shtunën mbrëmje për zhvendosjen e protestës opozitës drejt parlamentit.